Ish presidenti amerikan Donald Trump ka thënë se bota mund të numëronte 100 milion vdekje nga COVID-19 nëse administrata e tij nuk do ta kishte zhvilluar vaksinën. Mendoj se nëse nuk do ta kishim gati gjatë administratës sime, mund të kishim pasur 100 milion të vdekur siç patëm në vitin 1917, u shpreh Trump gjatë një interviste në Fox News. Teksa po diskutonte për rihapjen e shkollave, ish presidenti amerikan tha se ishte tepër krenar për veten që vaksina e tij rezultoi efektive për botën. Madje sipas Trump, Amerika pa prezencën dhe punën e tij do të kishte parë vdekje të ngjashme me ato nga gripi spanjoll, që besohet se ka vrarë 40 deri në 100 milion persona në gjithë botën, nga kurrët 675.000 humbën jetën në Shtetet e Bashkuara. Në përfundim, ish presidenti shprehu dëshirën që arsimtarët të vaksinohen sa më shpejt në mënyrë që shkollat të hapen.